Vajza e Silvinius me dedikim për kombëtaren e Shqipërisë pas humbjes. Për kundër faktit që Shqipëria nuk arriti të kaloj fazën e grupeve në kampionatin Europian, kombëtarja ka bërë një paraqitje për të mbajtur mend. Emocionuar me paraqitjen e kombëtares së Shqipërisë, u shprehë vajza e trajnerit Silvinio Tati Mendes, e cila publikoi foto dhe video nga tribunat e stadiumit të ndeshjes së djeshme. Në njërin prej imazheve, vajza e Silvinios kishte pozuar me plisin e bardh, plisi simboli shqiptarve. Ndërkaq, në imazhin tjetër, pas përfundimit të ndeshjes, ajo shkroi: "Po qaj, por jam mirënjohëse." Por ajo nuk u ndal me kaq. Në profilin e saj, ajo ndau dhe një video të tifozve kuqezi dhe të lojtarve të kombëtares së Shqipërisë që përshëndesnin audiencën. Shqipëria fatkeqësisht nuk arriti të kaloj fazën e grupeve pas humbjes që pësoi nga Spanja në ndeshjen e mbrëmshme. Një barazim ndoshta do t'i jepte kombëtares një mundësi të vogël për kualifikim.